Dje në tri shtëpi në Mleçan të Malisheves ka ndodhur një plaçkitje armatosur, ku janë arrestuar dy persona. Policia rajonit të Gjakovës përmes një njoftimi është deklaruar për këtë ngjarje. Dyshohet se dy personat e dyshuar gjatikjes kanë shtënë disa herë me armë zjarri në drejtim të fshatarve duke rrezikuar jetën. Patrullat policore pothuajse kanë arrit në të njëjtën kohë dhe kanë arrestuar dy dyshuarit. B.H. i lindur në vitin 1991 dhe I.R. i lindur në vitin 1995. Gjatë kontrollit për siguri personale, patrullat policore kanë gjetur dhe sekuestruar si provë materiale edhe dy armë zjarri. Bajram Kryeziu, pronari njërës prej shtëpive të plaçkitura, përshkruan se si ndodhi krejt ngjarja dhe dëmët që ka ndodhur në shtëpinë e tij. Prom rrethor 7:15-7:20, fshatin ton kanë hi hojnat dhe kanë pastis tri shtëpi. Një ndër këto shtëpi është shtëpia jam. Këm ngron dorë te Rexha, te vllai Rexha, na ka thirrë Elverin telefon ku jeni, hajde pip çaj. Na jemi shku te Elveri bashkë me Rexhën, Rexhë me familje unë. Pa thirrë krenari, djali vllat, ha mishku i, thashim te Elveri ti pip çaj. Apo vjen deti unë me mimu me montuni djep të bebes. Unë supozoj se gjatë çase kuës që ndalën prej Elverit. Edhe kum shku te djali vllat, krenari, ata ishin këtu te bastish shpinën. Mi po nuk i kum vrejt, shpinë ti me qënë këtë bastis, i mi shku të krenore, në atë moment e nuk kom me thonë nuk ka bodha 5 minuta, një ndalë familja prej Elverit, edhe këta harën e kërë ka një familjen të fullë në mes veti, kërë ka hapër letën, i ka vrejt shoqja dhe më reja vlaft, edhe i ka thonë burit vetë pasha zotë e dikosht në kushin të unë. Kërë e ka bodha zotë, ka me jo marë qëfarë për kush vjerë tash, kitë kohë, edhe i kanë pasë dy harën e të ikë. Atëra është alarmu kjo. Citat, ka biskat një djali vlad, gëntriti ka thonë, krenar, mulle se kanë bastit shpinë Rexhës, spori për ta me nuk kemi dit, edhe mi dalë tonë, kemi marë organizim, kemi nëzoh pritat, kemi nëzoh hajnat, i kemi kap, jemi siel mirë me ta, për kundra gjitha ty në sanëm që kanë bua ta, gjitha të damtimi që kanë bua, na i kemi marë dhe i kemi ndërzu në duarën e policisë. Dhe ka mija që ka vladi posh në seri, aty një në panja 4-5 vetë që kanë hi. Po unë se përzaj që aty në numri aku 20 vetë. Kanë pas, i kemë mrejt dy kjerë, kanë bu levizje, një makinë ka qanë në shpija të dy pritë, po mirë po, kër i ka zo prita, ata nuk ka mujtë me të përtu më shku të makina, po kanë ikë, dërso makina ka ikë rrugës të molit dhe himolit të njëna. Na këtë rast e kemë në rrugën polici, edhe këtë njërë kanë duhur në gjarja, dy i kemi kapë në ndër ta, tjerë nduk i kemi kapë. Ma kanë zhuj kronin, e kanë vjetë, e kanë qita tje. Hic pa hinë televizion e përderim, e ka blet jali për me shku në banes. Edhe ma kanë zhuj, këto kanë mund me bo. E kom zhjetë të shkolla, sëtë me nxesim që, se televizion e s'ku mund me shku pa tizran. E kom zhjetë të shkolla, atje që i kish para të iqë. Përveç dëmeve që janë shkaktuar, të dyshuarit kishin kanosur edhe jetën e këtyre banorve. Me përma shkolla jenë shkrep një 4 pjongë. Taj, kura kujna që tu, mu më kanë shkrep një pjongë. Në kanë shkrep një pjongë, dhe në fokas në kanë rrugë. E kujna këtu, ja kanë më mrejshës. Me kryja dhe në këthy mropa e nërzu. Po, të manë këtë mu ka këthy e mropa, ja këmë gjinë qofë, që që i të reguve, a ja ka bon, o, vroje. A ti që veç ke e kopon, tha o vroje. Kuj ka hon a i vroje, jim shku në të loga, në të thejra, shë. Atje, si përshëshin e dhe vetë, jim shku lëmë me ta. Ta një e nërë dhe këta, me mizalor, me vlo, me djemë të mingjes, e nërë me kojshri, në të buta një këtu kretë, edhe veç që zëtëm, erë në dhe policia si në manohë shumë. Ata bëjnë apel që kuj rast dhe të tjere, të mire më seriosisht nga organet e drejtsis. Gjarje e til, kishtë ndodhur edhe para tri javësh, ku banorët e këti fshati, thonë se janë të njëjtit me rastin e djeshëm.